Știu ce... Dușin registrime, registrime vetëm për 4 ditë. Edhe 6 javë para. Po, edhe interesimi është gogja i lartë, ndoshta këta që aplikojnë ma herët, e kanë ma mirë, mësë me lojnë ma vonë, për shkak se veç... sa ma herët që aplikojnë, ndoshta aq ma mirë, për shkak se veç në mandej. Kanë edhe për parësi? Për disa persona, për shembull, të cilët kanë me kanë në kohortën e parë, intervistimi mundën me fillu ma herët, për shkak se edhe sa është forma e aplikimit e hapën, për shkak se është kohorta e parë dhe fillon me 30 maj, shkak se ta persona të cilët veç kanë shprehë dëshirën me qenë në kohortë, sipas aplikimit, ne mund t'i intervistojmë ma herët që me i pas gatsh me listën sa ma herët. Kemi na pjesmas që vinë prej Amerikës, prej Kanadës, shkak se sa ma herët që e din, aq më mirë. Programi është falas, dhe më thonë komplet për 13 ditë që ne jemi në udhëtim në Kosovë dhe në Shqipni, edhe me këtu pamjet për janë mbrapa, është falas, akomodimi, transporti në për qytete Kosovë, Shqipni, ushqimi, mëngjesi dhe dreka, edhe hyret në për muzeje ose eventet të ndryshme ku kemi me vizitu, të gjitha i mbulojmë ne, përveç biletës aeroplanit që kanë me ardhë në Kosovë edhe kanë më këthim mbrapa në ditën e fundit. Ato do më fanë ju takojnë? Ato ju takojnë komplet ai organizim edhe shpenzimi, për ato ju takojnë pjesëmarrëse, po që na mundohemi sa më herët me boqet list finale që sa më herët me ditë edhe me i rezervu ndoshta biletat që ndoshta pak ka shumë ju kushtu edhe ma lirë.